Do të përpiqemi maksimalisht deri në ditën e diel mos lodh, po të hënën s'mu u përgatit. Ose të hënën, ose kemi bërë qeverinë, ose kemi bërë. Prandaj në këto ditët e mbetura jemi tu komuniku, jemi tu bisedu. Nuk është kollaj se s'di si me u shpjegu, ndoshta pak e keni ndje edhe vetë, po është intoksiku atmosfera shumë. Ka shumë xhelozie, inat, cinizëm, shumë më shumë se ide, punë, pasion. Por jemi ku jemi tash këtu, edhe do të përpiqemi që ta bëjmë qeverinë, përndryshe, siç po duket, alternativa është do të shkojmë zgjedhje prapë. Ose do ta bëjmë ne qeverinë, ose do të shkojmë zgjedhje. Nuk po duket që opozita ka vullnet dhe as synim për qeveritë të tyre alternative.